sepse janë vetëm dy ftesa për Shqipërinë, ne kanë shkuar vetëm ta të dy. Po pse si bëhet kjo zgjedhje? Jan protokollet padyshim, më than, por si bëhet? Janë disa ceremoni në fakt, po ceremonia thelbësore që është e Westminster Abbey, ku është dhe më qendrorja dhe ku ti shikon edhe pjesën e fronozimit dhe kurorizimit. Ne do shohim këtë gjë. Kjo është Elizabeta II, 7 vitë më parë, sot do shohim të njëjtën gjë. Njëjtën gjë. Dhe do thot vetëm dy fjali, pra betimin që bën ai për kurorën dhe ruajtjen e saj. Dhe presidenti jom do jetë i vetmi shqiptar që do të qenë njëherë aty që do ketë mundësi ta shohë për shkak të protokollit sepse ai është kreu këtij shteti. Pra, ata gjithmonë në këtë ceremoni bëjnë ndryshime për sa i përket ftesave, kur është kurorëzuar Elizabeta kanë qenë rreth 8000 të ftuar. Sot mendohet të jenë shumë herë më shumë. Ka disa ceremoni, vetëm nga Ushtria Britanike ka rreth 6000 vet.